Vatra promovoi veprat e profesor Primo Shllakut dhe Vlora Ademit. Në New York, në 30 nëntor, Federata Panshqiptare Amerikës Vatra promovoi në selin qëndrore tre vepra letrare të letërsisë moderne shqiptare, pesha e padurushme e pafajsisë dhe nata e qieve të profesor Primo Shllakut, vëllimin poetik 40 e pak nga poetja Vlora Ademi, me pjesëmarrjen e patriotëve shqiptar në New York, shkrimtar të komunitetit, aktivistëve shkrimtar të nëntorit pavarësisë, Vata ka krijuar traditë kulturore kur bashkon shkrimtarët e mërgatës së Amerikës duke ftuar shkrimtar të shquar nga Shqipëria. Në prezantimin e ditorit të diellit, pas fjalës së mjesë ardhes në emër të Vatës, nga doktor Pashko Cama, ju mbat një minutë heshtje në nderim të shqiptarit të shquar Samir Epishti dhe shkrimtarit Agim Deshnica, dar nga jeta pak ditë më parë, poetja Vlora Ademi në fjalën e saj diskutoi rreth historisë së Vatrës dhe personaliteteve shqiptare të Amerikës dhe shpalosi si detaje emocionale të fillesave të saj letërsime mbështetën e profesor Primo Shllakut dhe interpretoi një poezi nga libri që emocionoi të gjithë të pranishmit. Profesor Primo Shllaku në diskutimin e tij tregoi se Vata është ambasadë shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai vlerësoi kontributin e saj të shqiptarëve në çështjen kombëtare.